Ky projektligj është një përgjigje ndaj një nevoje konkrete që ka sektori ynë bujqësor dhe që është evidentuar prej vitesh nga fermerët, bizneset agroushqimore dhe institucionet financiare. Bujqësia është një sektor me specifika të veçanta, ku fermeri investon sot, ndërsa të ardhurat i siguron vetëm pas disa muajsh. Ai duhet të blejë fidanë, farë, plehra kimike, produkte për mbrojtjen e bimëve, të kryejë punimet e tokës dhe të përballojë një sërë kostosh të tjera në fillim të ciklit të prodhimit, ndërkohë që produkti ende nuk është korrur dhe nuk ka gjeneruar të ardhura. Pikërisht në këtë periudhë lind dhe nevoja më e madhe për financim. Në praktikë, fermerët kanë ndërtuar ndër vite forma bashkëpunimi me furnizuesit e inputeve, të grumbulluesit, me përpunuesit dhe eksportuesit dhe me aktorë të tjerë të tregut, që nuk mbështeten mbi instrumente të qarta ligjore dhe financiare. Sa më shumë zhvillohet bujqësia shqiptare, sa më shumë rritet orientimi drejt tregjeve të eksportit dhe standardeve europiane, aq më e domosdoshme bëhet që kjo marrëdhënie të mbështetet mbi rregulla të qarta, transparente dhe të besueshme. Pikërisht për këtë synon që të realizojë ky projektligj. Ai nuk krijon një realitet të ri, përkundrazi, formalizon një praktikë që ekziston, duke i dhënë asaj siguri juridike, transparencë dhe besueshmëri të madhe. Objektivi ynë i këtij ligji është i qartë: të nxisë financimin në bujqësi, të krijojë mekanizma që i mundësojnë fermerit të sigurojë mbështetje financiare në momentin që ka më shumë nevojë për të, të garantojë pagesa më të shpejta dhe më të sigurta dhe të krijojë një sistem modern ku mbi produktin bujqësor, qoftë ai ende në proces prodhimi apo edhe ai i magazinuar. Për herë të parë krijohet një mundësi që vetë produkti bujqësor të fitojë vlerë ekonomike përpara se të shitet në treg. Kjo do të thotë se fermeri nuk do ta shohë më prodhimin vetëm si burim të ardhurash në fund të sezonit, por edhe si një aset që mund të ndihmojë në dhe të financojë inputet apo mbështetjen ekonomike gjatë procesit së prodhimit. Projektligji mbështetet mbi dy instrumente kryesore. I pari është dëftesa tregtare mbi produktin bujqësor të ardhshëm, ndërsa instrumenti i dytë është dëftesa tregtare mbi produktin bujqësor të magazinuar. Në këtë rast, produkti që është prodhuar dhe depozituar në magazinë mund të përdoret si kolateral për financim. Dhe në këtë mënyrë ligji mbulon gjithë ciklin ekonomik të prodhimit bujqësor nga mbjellja deri te shitja e produktit. Një risi tjetër e rëndësishme është që i gjithë ky mekanizëm do të furnizojë në mënyrë elektronike nëpërmjet portalit e-Albania, duke garantuar procedura të thjeshta, transparente dhe të aksesueshme për të gjithë përdoruesit. Dëftesat do të regjistrohen në një regjistër elektronik të posaçëm dhe do të lidhen me regjistrin e barrave siguruese, duke krijuar sigurisht dhe siguri juridike dhe duke shmangur përdorimin e shumëfishtë të të njëjtin kolateral. Po aq i rëndësishëm është dhe fakti që dëftesa tregtare përbën titull ekzekutiv, çka do të thotë se të drejtat dhe detyrimet e palëve mbështeten mbi një mekanizëm të qartë ligjor, duke rritur sigurinë e marrëdhënieve financiare dhe duke krijuar më shumë besim për fermerin, ashtu edhe për subjektin që ofron financim. Ky projektligj synon të krijojë një mjedis më të sigurt për investimet në bujqësi, të forcojë besimin nëpërmjet aktorëve të tregut dhe të lehtësojë aksesin për financim për një sektor që vazhdon të përballet me sfida të veçanta. Po kështu, parashikohen një mekanizëm për monitorimin e kolateralit, ku përmbushjen e detyrimeve dhe zgjedhjen e mosmarrëveshjeve, duke garantuar që instrumenti të funksionojë në mënyrë të sigurt dhe balancuar për të gjitha palët. Përfituesit e këtij projektligji janë të shumtë. Përfituesi i parë është fermeri shqiptar, gjithashtu furnizuesi i inputeve, grumbulluesi, përpunuesi dhe eksportuesi, të cilët do të zhvillojnë marrëdhënie kontraktore më të sigurta dhe më të strukturuara me fermerët, duke ulur pasigurinë dhe duke rritur bashkëpunimin përgjatë gjithë zinxhirit agroushqimor. Përfitojnë instrumente financiare, pasi krijohet një instrument i qartë dhe i mbështetur në ligj, që i jep më shumë garanci në financimin e sektorit bujqësor. Por në fund përfiton e gjithë ekonomia shqiptare. Ky projektligj është gjithashtu në përputhje me objektivat tonë për modernizimin e bujqësisë dhe afrimin e saj me praktikat e mira europiane. Në të gjithë Bashkimin Evropian, në gjithë Bashkimin Evropian, zhvillimi i sektorit nuk mbështet vetëm subvencionet, por edhe instrumentet financiare që krijojnë besim në treg dhe lehtësojnë investimet private. Ky projektligj plotëson një hallkë deri më sot ku ka munguar. Ai krijon një instrument që forcon marrëdhëniet ekonomike, lehtëson financimin dhe u jep më shumë siguri të gjithë aktorëve që operojnë në bujqësi. Për këtë arsye, ju kërkoj mbështetjen e këtij projektligji. Faleminderit! Faleminderit! Në bazë të nenit 74 të Rregullores, nëse do të diskutojë komisioni përgjegjës? Atëherë, kalojmë te lista e diskutimeve. Fjalën e ka zoti Ornaldo Rakipi. Të përgatitet zoti Erion Braçe.